Do hull 1500 euro mrena në koncert. Më vleshin. Po do marr dy fugona aty pa blok se nuk du me net me paranoja. E dori kokë. Sa të rri unë të mendoj, jo më erdhën këtu, jo më erdhën atje, me 60 veta të vi kush doj. Po ti s'ke me qenë. Me qenë ke. S'kam njëri, po bythën duhet me rujt. Po ku, nga kush? Po nga kush, po duhet me rujt, o vlla, edhe nga një rob kot që s'i kam bërë asgjë. Me sniper di kesh e gjithë. Më vdekshin rob mes Gjermanisë më ke, drun mal më vdekshin rob. Bëj shaka se s'pi mal, po. Habe Ta kamerën. tregojën, a më rrafin, apo i rraf. E habe kamerën, habe kamerën. Habe Kam të marrë bukë, vllai. Po pse? Po do me ta tregu qa po haj. Ha. Jeni kurioz. Po. Mos jam se nuk tregoj kurrë ushqime, unë me rob shpia, më keni pa në herë të tregu ushqime. Shife beqes. Bravo. Bo fëmijë. Bujrum. O kos, pse nuk fillon të bësh koncerte, vlla? Po jam të fillu, pra tani kam tre bashkëpunime të forta mafjes, po s'du t'i them këtu, po. Mos Kur thoj, t'i mos them, jo, po thoj. normal që si flas, do nxjerr tre këngë, po janë surprizë. Duroni. O mafje, do dal te koncerti, do dal me qese të zezë, për kokë denaros do hedh 1500 dollar, 1 dollarshe. A ke pa një reper që hull lek? E, hiqni këtë që shajnë, o doktor. Mbledhin. O doktor, o vlla. O, Do mbledhin 20 veta. e, do. O Eder, me rob shpion për herë kam pas mush për kokë familjes. Buonasera, Ja. çuna. Okej, be qa bone, kurse atje te Lavi s'kishte koncert. Më gjumë, më pëlqen. O Eder, gjumë se u çova. Po, do më hapë lajmit adresa tjetër në orën 3 sa. O Eder. Meza, qa bat. E vonë gjumi ishte. O Eder, ama. Po edhe është Kozaku do bëj koncert, do mbledhen 20 vetë këtë radhë. Rob ke për ta pa, o Eder. Do marrësh Medin. Ja, më bu, jam e lumi bino, për që me lesh. Si qa Medi leshit, ma, ke bashkëpunim me Medin. Maron. E, ta marrë kebën? Merë, merë. Po pse në Itali është? a? A do më ardhe mreza, kur ti do i kari le të gjërë. Ku a Vi me koncerti? mua? mo? Pa ju e keni më të rëzi, o çuna. Ju keni gjëra të rëzi, kare, do plasi kare të kemi. Unë kam 500 hallës, më. Ti u thua ti. Jetë më... Jetë Hallë më kare hallë me mu. Merë një shembull nga Klevisi, 50.000 pikë më ka hullë sot. Javës Klevis tjetër Çela? 60.000, javës tjetër 40.000. Të vis Ku çela sa t'jenë mund. gjysmë ti për kokë familjes më ka ardhur, më ka hullë sot i tuk. Më djem. Kjo? S'ka mundësi. Sa është? Morin shembull këto gifterat, jo gifterat, Po ky peqin gifterat. se s'ka gjujt i erës, edhe ky është bë tip gifteri me nivel. Peqin si herë ka ardhur, më ka hullë 500 pika së është net. Ah, E, që ka këput. Që do 500 pikë. Keq për 500 pikë mund. Veç për Klevisin mos fol, se Klevisi Qa pun dritare në po na i mori ky peqin se audiencë. Për natë, ky mua bet ky e burra vashi çift. Kjo marr. o Ede. Ah, E be? të zënë Sa gjumi, për natë ki këtë mua bet, a vashi çift, se mësove keq. të zënë gjumi këtë. O, do filloj. Ta 4 ditë okej be që rri ky në dritare, na i merr. Më shkruajti njëri në WhatsApp, o peqin, s'ka frikë peqin. O, më rëpshme. Asa mirë një frikë. O, bo, bo. Ko së të ftuan vetë në koncert ata, po normal më pishe që vetë. vëlla. Po çka u Ja me Lumi bin o, Pa o qa mafje, sa po rrë rren shtëpi. kjo Ku do kënosh mafje, o ka koncert pa në Itali? gugi me shku në koncert. Në Itali do kënosh? Në Gjermani. rë. Ah. Jo të ishe për në Itali. Edhe një me rrë Vrisha. shtëpi e kam dhe një në Angli, po nuk shkoj pa i nxjerr kongët, më vdek familja. O mreza, këtu, po kjo jo thash ishe në Itali, me tek shok nga Mamursi, vi brell gjithë Italinë, me rëmë shtëpi. Tek shok nga Mamursi, kam kryer punë me gjithë Shqipëri. Me rëmë shtëpi. Brell ku do në çdo lloj Okej, diskoteke. po po erdhe te vllai jon, o vlla, po erdhe te ne, pasha kokën e çunit me ardhe dhe s'ka pjellë some me ta me syrë, me mu, me peqincin, më ti je me çunat, më vllai, a kupton? Tani të gjithë Dy veta me tre hekra, një rezerv, si dihet. Vdek motra si ti jesh o vlla me mu skurr, po unë mund të kem gjëra shumë të shija, po besoj. Rëp të shpit vetëm i hekre duhet. Nuk ka Rëp nevojë ta me si ken lloj tre. hekri, pasha Njeni, kokën e familjes, veç njeni na aty me ken gati për bam bam. Po që Edhe le thu të ti afrohet direkt kush. vet, ta mushe ta lëm sigurisë direkt. Dale. Po që thu ti as ke kohës me e mush. Ta mush ta lëm vet sigurisë, vet me ullë sigurisën ke. shnet. Ore, Ore, për një ta po tham, po siguresën një e më me duhet, glumë nuk gojë duhet direkt. tre rëp, se Po tre që vrasin thu një ti se tjetrin. unë të bëmë apet me ranjonin, ta kpu tjetër nga mrapa pa menja. Si të bëhet video pastaj, thuj sa dushti se kisha menjën, klasikare për tjetri. A hongë dhe, shnet. Po qa thu tjetër. Po, po, o mreza, më vdek familja me fugona kam e ikë për Gjermani, me rëp shtëpi, do lej Me qa? nom. Me fugona, me fugona, me njerëz, do. Do organizoni gjithë me kështu. Me fugona, me fugona, mreza. Ju lënë nom. Ai, po goli blindon. me tank. Tu Po shku menoj me që tank ti iki në për- Itali e vllai edhe ta mbledh gjithë grupin atje në Itali. Peqinc. A e bëjmë Po kështu o ti Freda, pa blok, hajde ndihmë. Freda. Futeni këtë gocër mrezën. A ikën makina o ti Peqinc nga Italia në Gjermani, nuk ka hiç problem. Po s'lloj problem. Do marrim një dy fugona ti Peqinc pra dhe po ikim fugona. I fugon po desha e kam nun. E keni çfarë fugoni? E kam bërë shaka. Keni të bukur? Vita. Vita. Shikoje? Me fugona çuna me e mush kështu. Dhe në i furgon shumë me fenelina, Vetëm mo. me katala mrenër, vetëm katala. O mreza, vetëm katala mren të fugoni. Krejt. Po, po, qa qyteti do ikësh? Ço këta? Në kol. Për zotin nuk trego. O këta kështu. Po kush jo mreza, je ti, po tjetër kush ishte? A, me kështu fugonesh. Do marr pra 40 veta me vete, edhe O këta, 20 për bodyguard. zotin, ka marrë një mend në telefon direkt. Me rëpshije, mreza. 60 veta mreza, me u mbledhur rrumullak nuk i qa dot. Një 60 Do nga vi, morat O mojë. mafje, a do me ardhë o mafje? rë? Për kokë familjes do vi në Itali, o vlla, se kam do, se do vi dhe ca njerëz familjar tim, do vi dhe një robi im. Për zotin por. Do vi Daku. Tre katër veta janë burra o ti peqinca. Bëj gati Po, dy vende. po. O Bruno, e kam bashaka, do vini apo gënjeni, mos më thoni kot me rob shtëpie. Që ti bëj një 2-3 fugona vlla, me rob shtëpie ti kishim atje full vlla, full, full, full. Për kokë familjes kena me u kënaqë o çuna. Rob të shtëpisë. U, po Medi, po me Dyseni. S'vje Medi se ka probleme ani. Si ka punë mirë. Sidra. Se qa shoku ta ki. Se qa shoku ta ki. Është punë më kam unë me problemet e Medit, o vllai, se Medi s'ka me punë me problemet e mia. Levi, Levis Qelen, e jeni du më marrë. Levis Qelën do ta marr, na sjelli kafet e dhoma. Ha? Levis Qelën. Do ta marr të na sjelli kafe te dhoma. Është kamarier, se ka punuar kamarier, është, është i shpejt. Tani, ej, erdha për 5 minuta, do vini te dritarja ime, o Mreza, se do hyj live për 5 minuta. Arrim të ëmbër. Po ça ka 3 ditë që rri te ky më Mreza, nuk ka lezet e burrë. Jo, këtu ka drejt, po. Po më, Në rregull jena më vëllai, si si me mbyll peqin, si ka 700 e sa vet, 800 vet. Valla, erdhën prej meje, mos me 120 veta e gjetër. Betohu ti. Po sa kishe pra? 300 e ca. Më vdek familja s'ka shans. Më vdek familja 290. 220 kishe. Po pse thu 20 pra? 20 pra me i dysh para. Po mashtru. Po çuna erdha pra për për 5 minuta erdha. Hajde, hajde më. Erdha me rob shtëpisë së strehë. Je mashtru sot. Je kokra mashtru. Kam thënë futja, futja blok ma mirë gozakut. Po si shkoj e t'jam? Ta të më lutë këti ka, ka, ka... Mi shku je djali më i keq mi shku. Po plemen. Hajde o plemen, që i ke? Do, po shkova do mërë në Klement. E kam gjavani Klement. Kozaku më shku në privat, thot, ah, mund hajde. Do të vishtit marrën ty e kebe. Po, ku kam 500 hallë, se më ju keni më tërëzi. Ti ke shumë hallë, valla. Ti je ma, ti e ke ma dys ti këtu. Pjerdh, pjerdh dhe peqinës. Të gjithë më hallë jeni, mos bë kështu si viktimë, se më bezdes. Pa, amo në bërë. Amo se kam thy dje shpinë, do ta thy dhe sot gjysmën tjetër, kam thy me dritare, me kitare, qa kam gjithë para? Me karrike. Pive? Pa tek më ne herë për tek, a do të mund shfry me ne vend nëpër shtëpi, me thy ne ditë di ve flakën këtij mur. I fus flakën kësaj shtëpisë. Po s'ke ku shkon, më. Vdek se vdek, zhyt se zhyt, në pjesë sa më zemër. Para se mirë i erë, burr. Po qa e mira i ikë burra monë, burr. Ikë burr se më ka shti fjeta, burr. thua. Tane më keq. Ku ka më më keq me të rast zgjebja në shtëpi? Vetë me në ra kanceri ka ngel, se zgjebja na ka ra. Vetë me në ra në kanceror. E? Kam i shok të të vi lartë. Pa, s'ka jo, për se të e dalim. Qik durim, qik qetësi. Po, Asnjë si ka gjonën për vi, dërzi. Kush i ka? Mreza, gjonat elementare të jetës, pa them, me kërku gjona qefi, gjona halli, për së gjo qefi, s'ke në dalë të, s'kam ftyrë me dalë me kërku gjo qefi këtë. Se s'jam, s'ma ka kush për detyrë, as me hall, as me qef, po. Hajt më, më ka hongër bytha vete për u mashtrove nga TikToku, shnet. Si u mashtrove? U mashtrova se më kam pas një mot njerëzimi këtu. Hajt thash dal të kërkoj edhe. Tash po na ndihmo kush edhe ne. Po s'është kaq Po kollaj. peqin çama, çfarë bore? Okej, po si. Po është po si e so kollaj sa më. Si so kollaj, jo është kollaj është. Po është kollaj, mi fjalë gojëve i bë të gjitha, me tek fjalë. Tek fjalë marrin puna. As nuk bjen autoriteti, as nuk bjen morali, thjesht krijon opinion të mirë me ma shumë veta nga TikTok. Kaq. Tash e normal se çdo rap ka jena çortë vet, do do është jena shajde, jena bo. Po tash kjo është pasoja e famës. Ofendimet që marrim, lle lle. Gjona është nga më të ndryshme, këto janë pasojat e famës. I frika Kjo është- për Okej, po kjo është shoku im Klementi rrin në Gjermani. Tjetë me jetë, qa bo në Klemensia? Mirë va, qa bonë, si jeti? Mirë që janë. Si kalove? TikTok që të bësh. Po mirë, s'ke që bonë. Po pëlqen sa më, qa bonë ti? Mirë, më punet. Si shkoj? Mirë. Mm. Kishe koncert në duket, e? E shoku jot. Po, po. Po s'e kam da akoma. Mm. Okej. Po çuna jeni 620 veta këtu. Qoftë se keni respekt për mu, jepni dorë Kevës, e ka thonë ne keni me, me story qës për të bojë çati të shtëpisë aty, se i Jo, ka jo, për çatin jo, për jo, jo, për s'du me bo këte çatin këto, për s'ja vlen. Ato lekë të çatis, o mreza, me bo 20 mishe, 20 000. Tjerat ja paguj se kam rëmë dakord me ja pagujt për 30 muaj. Tjerat që mungojnë. Ja pa, ato ja bëjnë vetëm këtu në TikTok. Po s'du s'du ta kaloj këtë edhe këtë vit tjetër këtu o burr. Okej, po fol ti. A kupton, qa me fol, kam folur në për Omreza. Po, A ti di ki qa fol është, ne. a di si Ti ki është fol ti puna, live jot. Omreza, a di si o puna këtu. Gjithë kena njerëzit që kanë respekt për mu, për ty, për tjetër. Ato që kanë qëllu respekt për mu, janë si puna ime, shtresa ime, halle gji. Ke PayPal ti? Po kam i kam gjitha, për çdo gjë kam. Çdo gjë kam. Vetëm se s'kam mbështetje, se çdo gjë kam. Po më ka ardhë Klevisi, më i qif, sharap, na këtë giftin e ke nga plaka ime. Na këtë giftin e ke prej meje. Po, e bë, më Po, qenë pa se si arab dhe burrë. A kupto Se se ke kam bërë? PayPalin? Se ke PayPalin? PayPalin e kam te adresa tjetër, te profili tjetër, ja se nxjerrën tash. Ja kam në profil. Te adresa modha e ke mu, mu në profilo. Mu aty, te adresa modha. Kam 2 muaj. GoFund nuk hap se s'kam kartë personale. Po që bëhet fjallë Peqincë? Po, o vlla, ka gjetë shtëpi ky, se aty ku është është me gjëra. Po. Edhe është nuk ka dokument. Nuk e meritoj unë këtë që o, bër, ke Beroma, ti ka ras gjepja. Për qa? Se 5 veta mu po 5 veta, me nga 5 shokët e vet, Nar kepe se na qave karin, ble shpinë edhe po su bo në Europë tamam, me ne s'ke më punë ik, as me ne, as me asnjë, po pse? Ja ku është edhe këtë, po pse zemra do bona kodë, për kush su ka një mu këtu e kush s'ka vjedhe, e kush... Mos vazhdojmë tash jo, për pa me mu. Njëri pa Okej, fat, be leje njëri çka pa kam bërë fat. tjerë të vlla. Më vlla, mos e bë Po kështu. mirë bre Më tash del si, ai ka TikTok, njëri pa fat, ja. Njëri u ma me pa fat në TikTok, vetëm unë. Okej, be. Nuk Edhe e ndërtoj. Petrit Jevku ka kap vetën, vetëm ne kena ngel. Edhe Petriti ka marrë shtëpi 80.000 euro, për kokë të familjes i kanë bler shtëpi 80.000 euro. Në Greqi. Okej, be. Nuk na intereson çka kam bërë tjerë, o vlla. Po pse mos na vi nat ble shtëpi Petrit Jevku, mos blej unë i qif sharap të për të vi notë zemra, më taj ai me mbledh 1000 vjet me mbledh hekra kanoçe s'ble shtëpi. E bleu këtu në TikTok direkt. Direkt, mrena javës, pa pa 80.000 euro. Pej zot na rujt, se qa, a është në magjistara, vetë me qitë sume ka ngel, më gju një gifte edhe, të kthej tap në bythës, vetë vet e ka ngel pa u bo. Okej, va të folim për këtë se na plasi ka që kam bërë tjerë të burr. Po, o mreza, unë du me morë një shtëpi, është me tokë, pastaj nga mrena me e kompletu, është puna sa me e morë. A kupton, nuk mbje me një për gjona tjera, se i rregulloj vetë, se kështu ja kam nisur edhe te kjo shtëpia këtu, po dështova me këtë shtëpi se ishte është çikë shkatrume, e kam rregullu 2-3 herë, edhe prapë prapë su bë gjë. Tash i kam pa i shtëpi tjetër. Hajt thash dal ti kërkoj nim TikTokut. Ku i dihet tash më mona njoni si dihet tash asnjëherë. Më kam premtu kështu, më kanë thonë tu veta po. Ma jo të premtimin kisha bë pallat sot, jo. S'dola, vë, u dështova, me pak fjalë dështova. Nuk rri dot, ajo kam tregu shtëpinë si ja kam bërë, mos më të bë më shku me bë shurrën në bërë. Edhe thash të më nimojnë. Më ka nimu, nuk është se më ka nimu, më ka nimu qas, më kanë ble TikTok-u, bë, si me thonë, nuk, mu më nimojnë, mu më nimojnë 200 vet e gjithë nga pak, sikur nga 100 pik. Nuk jam në një që kam 5 vet sa për 5000 vet, sa kanë lekë ato, a kupton, aq buxhet kena ne, po në këtë gradë të shtresi jena. A kupton? Nuk është se jena se leku te leku shkon, a kupton? Leku shkon ke leku. Edhe kështu, kena dështu të lyp, lek për shtëpi, kaq. Thash po na dënë njëri në një më, i çik njëri, i çik tjetri. E zëm Peqinsi me 3-4 shok të vet. Edri me 3-4 shok vet, tjetri, a kupton? Sigur nga 10 euro për person, për kot sa për opinion, sa për sa për opinion. Ja, po e ndihmojnë çunat. A kupton, mojnë zemër tjetër, merr zemër i tjetër, hajde ja jap edhe 10 euro, hajde edhe 2 euro, hajde edhe 20 euro. Morin zemër nga njëri tjetër e puna sa të çoj njëri. Aq është sa të çoj njëri për sy të keq, se morin zemër gjithë tip, po çi ka në zemra. A kupton, nuk është se ma kam për detyrë, ë. Po, hajde, thash, po, u mashtrova, burr. U mashtrova. Thash, po na ndihmojnë edhe ne sikur u ka ndihmu gjysmë e Shqipërisë. Se 8 vjet s'kam kërku i lule, por këtë vit ngela vari karin, dola këtu. Për lek halli, jo për as për kërkoj lek me hik, mu ushqime rob, as mu me shku në Dubai, as me hik në pjesë robët mi. Lek të fusim i kokë. E ta kemu një shtëpi dhurat nga TikTok, o burr. A kupton? S'po kërkoj nej pallat as as nej AMG. Po kërkoj një shtëpi të thjesht. Bo 45.000 shkon në burr, 45.000. Si ky do vetëm 20.000 në, në? Po bra, 20.000 tjera t'ja bëj, ose unë të t'ja bëj. E si ju kërkoj më lek pastaj sa të kem jetën. Du me, a kuptoj, jap 20 në dorë, shtnet, mor çelësat e shtëpisë. A kuptoj, vazhdoj unë pastaj. Transferimet nga këtu aty. Edhe kështu. Po u bo. Po i desh kare shqiptarëve, më rregull. Po si desh, të rrim këtu. Kam havin se do smurëm, se për shtëpi për kokë familjes ma ka resh kam edhe do smurëm, se më ka kap kolli, jam me i koll të keqe. Jo me bo si që s'po bëj asnjë gjynaf tash, jam smun me vërtet kështu me kolla me gjona. Ka, Kam hall se do dalim na për spitale, të kërku lek për spitale pastaj. A E, kupton? Rrit ka s'po. O, Gjuli, nuk ka ky as dokumenta, as si gjo, kupton? Për në është më bo kështu, kupton? Edhe I kam ke shpi... kërku nim gjithëve, por çfarë do mund të shpreh tjetrin publik, o, për shumë, nuk jam as Atë flas edhe ti, Po, valla, po. një sekond. Edhe ky s'ka mundësi tash, i kupton? Se është i ka punë, në? Pse se për në të televizin, valla? Se që i do? O Kleves, provoje prap. Edhe aty ku është tashi, e kjo shtëpia që është, nuk mundet se ai pronari është pa dokumenta ky, edhe O është pa zemra, unë kontrakt. un kisha gjetë shtëpi tjetër, po s'prano kush me tre kafsh me qira në shtëpi. A kupton? S'tjep kush shtëpi me tre kafsh. A kupton zemra? Nuk e thot më degjeneron shtëpinë mu me qenë me mace. Leze ç'a bëjnë italian sikur i duan. se Kur vje puna te serioziteti, ik thot me gjithë qenë me gjithë mace. A kupton? Se Unë s'do le këto me hik vetë. S'tjep kush shtëpi këtu në Itali, po s'pate kontrat pune, Ma si dokumente. thoje, po. Pa ne kam ngec këtu, ngeca këtu. Ngeca këtu jam jam ngec. Paktën me ble shtëpi, me mnoll gjon, bje shteti këtu. Karku Zaku. O Eliona, o të rritë zoti familjen më rëmë shtëpia. Po çuna, qa bot, o, Mirë. o ti Klement, si kalove? E, i ka live-un, o ti kepe, do vish ajo vlla, atë bëjmë një gjë. Atë Po ikim, o ikim gjithë se arrim këtu, por mos arrim gjysmë Hajde. gjysmë. Ika unë, hajde jam live, o çuna, kush do me ardhë, hajde një gjitha ne ju që ngecët këtu. Dilni, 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 dilni. Çka ka këtu më? Nuk ka gjo në tërzi kjo, vlla. E shikon ti që po... Është, është e kotë. Ai po shikote këtu. Kozakun, po se po të pas këtu. Shikon mu? Elhamdülillah.